dedi? Në kohë të ndryshme të gjendjes së detit, gatishmërinë të përhershme, nëpërmjet mbajtjes së gatishmërisë, mbrojtjes së mjedisit, detar të modernizimi i forcave të armatosura është një nga prioritetet, për të mos thënë prioriteti kryesor, jo vetëm i vitit që sapo kemi hyrë, po i gjithë 4 vjeçarit të mandatit ton. Vendbazime si ky janë shumë të rëndësishme edhe kanë një vlerë të veçantë, jo vetëm për historikun e forcave të armatosura, por edhe për potencialin e tyre zhvillimor, por edhe turistik. Ky vendbazim ku ndodhemi sot, pa diskutim ka nevojë të veçantë për rivitalizim, ka nevojë emergjente për të investuar, por ka edhe një potencial jashtëzakonisht madh për të zhvilluar, për të qenë më atraktiv, edhe për të ndikuar pozitivisht edhe në ekonomi.